Maturantët që ende nuk kanë arritur të aplikojnë në 3 raundet përfshirë këtu edhe ata që nuk kanë plotësuar formularin A1 dhe A1Z, si dhe respektojnë kriteret e vendosura për notën mesatare, mund të vijojnë me procedurat e regjistrimit në Universitetin e Korçës pa aplikuar në portalin UAllbenia. Lajmi është bërë i ditur nga rektori i universitetit. Regjistrimin atyre maturantëve, të cilët nuk kanë arritur gjatë 3 raundeve të regjistrohen në programet që ata kanë kërkuar, po kështu për atë kategori maturantës cilët nuk kanë arritur të plotësojnë formularin A1 dhe A1Z, që është i detyrueshëm për gjithë maturantët, po kështu edhe ata që mund kënë aplikuar, por përsëri nuk kanë arritur që të përgjigjen afateve që kishte caktuar për para ministria. Pikërisht për këto kategori maturantësh, Ministria ka shpallur dhe disa data aplikimesh që fillojnë nga 29 tetor deri në 2 nëntor dhe në pas bëhet regjistrimi dhe këto aplikime bëhen pranë sekretarive mësimore, në të bëhen pranë universiteteve, pa aplikuar në portalin UAllbenia si që ishin 3 raundet e parë. Mendoj se kjo është një masë rëndësishme që nërmori Ministria Arsimit në fillim të këtij viti akademik, sepse nga informacioni që kemi, ka mjaft maturantë të cilët për arsye të ndryshme, që mund të kenë qenë në jashtë shtetit ose me probleme të tjera, që s'kan arritur të regjistrohen në universitet për në institucionet të arsimit lartë. Si pas rektorit të universitetit, kjo nuk do thotë që do të ulet cilësia e studentëve, pasi do të vazhdoj të jetë kriteri notës mesatare për programet bachelor, por do të jepet mundësia të gjithë atyre që për arsye të ndryshme nuk kanë aplikuar deri më tani. Në njoftimin që kemi bërë ne dhe mbi bazë në udhëzimit që kanë dhënë ministria, kriteret mbeten po ato si pas vendimit këshillit ministrave. Pra në programet bachelor, kanë të drejtë të aplikojnë pranë sekretarive ata maturantë të cilët kanë mesatarën 6 e lartë, në programet e mësuesisë do të aplikojnë ata maturantë që kanë mesataren 7 e lartë, ndërsa në programet profesionale 2 vjeçare do të aplikojnë gjithë studentët sepse aty nuk ka kriterë notës mesatare. Të gjithë kandidatët mund të aplikojnë pranë sekretarive të fakulteteve në periudhën 29 tetor deri në datën 2 nëntor 2018.